Përfaqësuesi Kosovës ka mbajtur të mërkurën përgatitjen e parë për miqësorën së premtës me Shqipërinë. 18 futbollistë ishin të pranishëm në stadiumin e Prishtinës, derisa mungoi Enes Alushi, i cili pritet të bashkohet nesër. Lojtarët stërvitën për më shumë se një orë në urdhrat e përzgjedhësit Albert Bunjoku, derisa vëzhguan nga dhjetra tifozë. Bunjoku testoi lojtarët në një mini ndeshje, derisa talenti Manchester City-t Bersan Celina u po duke luajtur në qendër të sulmit, në mungesë të sulmuesve tipik. Celina madje shënoi një gol pas një driblimi të mirë i cili mori Eduard Rokitje. Lajmi i mirë ishte se në stërvitje ndodhe edhe Loret Sadiku, për të cilin kishte dyshime nëse do të paraqitet të premte shkak i lëndimit të marrë ndeshjen e fundit me skuadrën e tim Ersin. Në fund të përgatitjes rënë sy mesfuqori i FSV Frankfurtit Besar Halimi, i cili sprovonte lojtarët duke luajtur rolin e portierit. Përzgjedhësi i Kosovës Albert Bunjoku mbeti kënaqur në përgatitjen, derisa foljet për mungesën e Enes Alushit pozitën e Bersan Celinës dhe Loret Sadikun. Shkoi mirë, në atmosferë mirë është mbrana grupit, kem punu kryesisht me pjesën ofenzive sot. Gjithë lojtarët kanë qenë përpose nisit, që i cili me arsye do të vijë nesër. Dhe mendoj që është një atmosferë shumë e mirë mbrana grupit. Unë e takoj aty në trenerëve që kanë qef edhe në mbrojtje të mirë, në sulm të mirë. Në futbolin modern është shumë e rëndësishme me pas edhe një mbrojtje shumë të organizuar, disiplinuar, mirë po me pas edhe një kreativitet lojës. Mendoj që kreativiteti në lojës ka momente në disa për lojve që kem tregu, po ka edhe momente që edhe një mbrojtje disiplinume kem tregu, kështu që në futbol kërkohet edhe një mbrojtje mirë. Garson të në provoje si qëndër sulmus, në të të luaj? Po më tha që është njëra për mundësive që ajë mund të luaj ato, mirë po ideja jo në lojës është që kërkon ndërim pozicionën të lojtarëve ofenziv, edhe pra ta jemë kërkim vazhdimisht lojtarëve cilë kanë shpejtësi. Ajo është shumë e rëndësishme në futbolin modern që të kesh lojtar që guxojnë, tentojnë, kanë shpejtësinë, kanë veprimet shpejta. Kjo është personi mund të jetë në mes, mund të jetë në kënd, varet prej pozicionit lojë, mund të startojnë për mirë, po mund të edhe të jetë rezervë. Loreti stërviti sot, si gjendja e tij? Gjendja e tij është e mirë, ke marrë raportin domethënë prej mjekimit tina edhe pritet, po gjendja e tij është rregull. I pyetur për një rezultat parashikues, ai në shako tha: Pas. Kosova do të zhvillojë një stërvitje të entë nga ora 14 në stadiumin e Prishtinës, e fundit kjo parandeshës që zhvillohet të premte në të njëjtin stadium.